nuk jep edhe alarmi e tjera. Pse nuk e japin? Sepse formimi negligjenca. Qoftë në shkollë, qoftë edhe në momentin që ka ndodhur ngjarja. Negligjenca e madhe, po negligjenca e madhe është edhe brenda familjes. Mungesa e ndërhyrjes në kohë. Edhe brenda familje, po familja, po prindrit vet, ç'bëjnë? Po si mundet tani të vesh nuk jeti, domethënë si prind, nuk arrin ti të kontrollosh që djali jot vetëm e thik në shkollë? Çfarë është ky? Çfarë natyre është ky? E kontrollon ti fëmijën tënd që të mos jetë i tillë? Ka ardhur koha ndryshe nga që kanë vendet e tjera të botës, se neve tani mendojmë që vajtëm në Europë edhe duhet të bëjmë siç bëjnë Europa me ligjet e veta, siç ka ajo ligjet e tjera, edhe ajo nuk e ka përgjegjësinë prindërore që dënohet. Ne jemi jashtëzakonisht prapambetur në këtë fushë dhe ne kur kemi një kriminalitet të tillë që na i bëjnë krimet këta që janë të mitur 9-18 vjeç, ne duhet fusim me çdo kush edhe përgjegjësinë penale prindërore. Domethënë ky djali tashmë që është 14 vjeç të dënohet në bazë dispozitës që ka bërë, do marrë gjysmën e dënimit se ashtu e ka ligji, por nga ana tjetër duhet merren përgjegjësi penale, po se kemi ligj, duhet ta fusim me çdo kush. Merret përgjegjësi penale prindi, nëna dhe babai edhe të dënohen ata për mos ushtrim të sipas normave të moralit e ligjeve të shtetit të përgjegjësisë prindërore me fëmijën. Ke edukuar një fëmijë kriminal që bëri vrasje, atëherë do dënohesh edhe ti si prind. Ai dënim nuk do të jetë një lloj për vrasjen, por një vepër penale e cila mund të shkojë dënimi deri në 5 vjet burg, edhe vetë dhe babai dhe nëna në burg bashkë me fëmijën. Dhe pastaj prindrit e tjerë jam i bindur unë që do të kthesin trurit kokës dhe do thonë, çapo edukojmë. Se jo vetëm duhet të shpëtoj fëmijën, po të shpëtoj edhe kokën time në këtë drejtim, sepse nuk mund të shkohet më. Domethënë, prandaj them që është shumë komplekse. Në momentin që ka ngjarje të tilla të rënda, sigurisht ka reagime të forta të shoqërisë, por pas pak ditësh harrojmë avokatët dhe sërish përballim me ngjarje të tilla të rënda. Ndërkohë, në nivel institucional, a prisni ju, sepse kërkohet në fakt dorëheqja e ministres, ndoshta drejtuesve të zyrës arsimore, drejtues të kësaj shkolle specifike ku ndodhi ngjarja e rëndë, në vlerësimin tuaj? Mo, problemi është të bëjnë analiza. Duhet bëhet analizë e thellë për këtë ngjarje. Edhe analiza e thellë duhet bërë paralelisht edhe në bashkëpunim me organet e policisë dhe me organin e akuzës. Drejtoria e shkollës atje duhet me çdo kush duhet ta marrë atë, domethënë duhet nëpërmjet avokatit të viktimës ta marrë komplet dosjen e të shikoj rrethanat e veprës penale, kush e shkaktoi, për çfar arsye, për çfar motivi, a kanë patur më përpara, ku e kanë shfaqur, ku se kanë shfaqur, shenjat e nervozizmit edhe derit të kjo pasaj që arritën që të përfshieshin në sulmet me thika e tjera. Dhe duke analizuar të gjitha këto, atëre të shikojnë se ku janë mangësit e tyre, ku janë mangësit e tyre atje në shkollë, duke filluar nga i sigurisë edhe deri tek mësuesja kujdestare apo edhe më lart te drejtoria e shkollës e tjera, edhe duhet të nxirret përgjegjësia, duhen marrë dhe masa administrative të paktën. Këta njerëz nuk do të jenë drejtim atje edhe të shkollës, por nuk do të jenë të punësuar fare. Duhet të qirohen nga arsimi, sepse në rast se nuk kemi të sigurt jetën e fëmijëve që u aqojmë atyre, atje u aqojmë atyre që na i kthejnë siç u aquam, jo të na i kthejnë të vdekur kina shkolla. Kështu që këto analiza nuk bën, kjo është e keqja më e madhe. Edhe ja do kaloj edhe kjo, do t'i shikojmë në prap aty në detyrë i këtë të tërë ata, si lëviz njëri, do të dëgjojmë dradhës, pastaj do flasim prap, siç po flasim sot. Në fakt urojmë që të ketë një sensibilizim e tashmë shoqëria të kërkojë më shumë llogari se sa e ka bërë zakonisht avokat, të mos shohim më ngjarje të tilla të rënda. Një tjetër ngjarje e rëndë tronditi kryeqytetin mbrëm, ekzekutimi i djalit të ish-gjyqtarit të krimeve të rënda Fran Prendi, 28 vjeçari, ndodhej në zonën e Xhamllikut, sapo hipi në makinën e tij pasi doli nga një kafene e shqelluar nga një person ende i pa identifikuar. 5 plumba ka qelluar, të paktën 2 prej tyre i ka marrë në kokë dhe gjoks që i kanë shkaktuar vdekjen, pavarësisht se u dërgua nga miqtë e tij më njëherë në spital. Deri tani, sipas informacioneve, është një çështje për motive të dobta që lidhen me të ndjerin, të riun, apo mund të ketë lidhje edhe me detyrën dhe shumë raste të rëndësishme, dosje të rëndësishme që ka pasur në duar i ati kur ishte gjyqtari i krimeve të rënda? Jo, të dyja pistat duhen shtruar dhe duhen hetuar, sepse në të dyja ka, do më thënë, argumente që ti pranosh ato.
në fakt, për atë djalin flitet që ai ka qenë me precedent penal, ka qenë personë në kërkim e të tjera. Çka do të thotë që e ka lënë shtegun hapur ai që mund të jetë vetë, domethënë motivi i tij dhe s'ka lidhje me Tijatin. Por nga ana tjetër duhet parë që edhe Ijati ka gjykuar faktikisht krime shumë të rënda, edhe ka patur në duar dosjet dhe me vendimarrjet e tija e kanë patur brenda, domethënë atë elementin e hakmarrjes të njerëzve primitiv, të cilët nuk dinë të respektojnë detyrën dhe ligjin, nuk dinë që ai nuk po e gjykon në emrin e familjes vet apo në emrin e vet, po ai gjykon në emër të ligjit. Dhe derisa ligji e ka atë mas dënimi, ai do japë atë mas dënimi që ka ligji dhe s'ka çfarë të bën. Nuk është punë gjyqtarësh ajo që dënimi që ti merr, nuk e morën na gjyqtari, po ti e merr nga ligji, nga shteti, nga institucioni. Dhe në këtë drejtim edhe kjo pistë nuk përjashtohet. Në fakt, u bën disa ngjarje të rënda rradha zi avokat. Po, si gjyqtar unë e njoh, është një gjyqtar me një edukat, domethënë me sinqeritet, ai nuk e shmes se e ka zënë vetingu, edhe zakonisht kur i zë vetingun e s'lem gjë pa u thënë atyre, por në fakt ky nuk e shpërti thënë, domethënë gjë se ka qenë tepër i edukuar, profesionalisht shumë i mirë, edhe njëri jo tendencioz, kështu që më vjen keq edhe nuk e di, domethënë është e ngushëlloj, domethënë për çfarë jau, nuk duhet ta psonte ai këtë gjë, sidomos pasi ka lënë edhe detyrën. Por kemi të bëjmë me krimin e organizuar, kemi të bëjmë me vrasje të porositura, kemi të bëjmë me vrasës të paguar, që paguen shtrejnët. Në rastin konkret, ka element të rinj në këto vrasje që ka ndodhur tashmë. Mendoni se është një vrasje me profesionist? Po, me profesionist. Pra, janë pajtuar, janë paguar posaçërisht? Po, patjetër, edhe janë disa elemente, domethënë që një person është shfaqur sipas informacioneve të drejtë. Po, pikërisht, është zakonisht i kualifikuar, sepse e para ka bërë kujdesin më të madh, ndryshe nga erë të tjera, që kur djegin makinat, e para një që makinat i marrin një lloj këta, Range Rover, në ato më të mirat, më të shpejtat që ikin. Edhe kjo tregon që e bën një profesionist, nuk e bën një dosido. E dyta, armët gjithmonë këta i lënë makina dhe ikin, nuk i marrin armët me vete. Këtë radhë armët ata i kanë marrë, s'kan lënë armaj atje me vete, e ka marrë në makinë, e ka marrë armën. Edhe nuk gjendet arma në makinë. E treta, kanë përdorur dhe acid këtë radhë, me qëllim që të zhduket numri i shasisë së makinës e tjera, domethënë që të shkrihet, domethënë profesionalisht është një krim. Do të jetë e vështirë për gjetur. Është një krim shumë, domethënë shumë i sofistikuar. Unë gjej rastin këtu, Dafina, të bëj dhe një apel. Dio, ne kemi këtu në Shqipëri, kemi shumë nga këto poligone qitje, që pregatiten njerëzit edhe që të jenë, do më thënë, të akenë shinjestrën e gjuajtjeve, të akenë perfekte në çdo drejtim, edhe këto poligone dhe qitjes shfrytëzohen posaçërisht për këto rrojet e sigurive që janë e tjera, shoqërit ndryshme. Po, ka dhe gjytetarë që mund të aplikojnë. Që aplikojnë e bëjnë. Mund të akenë mobi. Por, këto duhet tjenë me i kontrol jashtë zakonisht të fortë, sepse faktikisht, për fatin e kejtë, më thënë të këti vendi, në këto poligone, po kualifikohen edhe po stërviten edhe kriminalit e krimit organizuar. E qartë. Avokat, shumë kënaqësi t'u kisha në studio, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kuvendin, ka pasur para pak çastes një situatë të tensionuar, janë afruar aty edhe përfaqësues të gardës, është deputeti demokrat Dogjani, do ta ndjekim. Drejt e Martinit, jo vetëm të ndjerin, jo vetëm, por do të respektojnë Shqipërinë. Ngrijini shqiptarë sa më shpejt, ngrijuni t'i largojmë këta që vrasin me armë dhe pa armë. Ngrijuni dhe të mos presim kur nesër të ndodhë tek fëmia e ndonjërit prej tyre. Ngrijuni t'i largojmë këta horra, këta bandit që i kanë vjedhë shqiptarët. Lutem, Dogjani, lutem, mos fyeni. Zonja, ju lutem, zonja Pitushi, keni fjalën, përgatitet zoti Gjekmarkaj. Zoti Bardhi, ju lutem.
Ju lutem, e ka fjalën zonja Pitushi, ju lutem. E nderuar kryetare, të nderuar koleg deputet, të dashur qytetar. Në komisionin parlamentar kemi shqyrtuar dhe kemi arritur dhe pse mes debateve të fort opozit të miratojmë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2025 të paraqitur nga Këshilli.